Berati, si një nga qytetet më të rëndësishëm të historisë e kulturës shqiptare, tashmë do të ketë edhe dy kisha të restauruara, të cilat do t'i shpëtojnë rreziku të shkatërimit. Me fondet e drejtorisë rajonale të kulturës në Berat, do të bëhet restaurimi në kishën Evangelizmojt në Lagjën Kala, një monument kulture i kategorisë së dytë dhe që i përket shekullit të 18. Drejtori i drejtorisë rajonale të kulturës në Berat, Eugen Kalfani, thotë gjithashtu se më pas do të restaurohet edhe kisha e Shëntriadhës. Në fakt, aktualisht, Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare Berat është duke kryer punimet të mirëmbajtjes dhe restaurimit për sa i përket çatisë së kishës së Evangelizmojt. Është një monument kulture kategori 2 i përket shekullit të 18. Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare në fakt ka hartuar një projekt mirëmbajtje i cili është ndarë për efekt financimin në disa pjesë. Dhe aktualisht jemi duke përfunduar implementimin e fazës së parë që ka të bëjë me restaurimin e strukturës së çatisë, hidroizolimit të saj dhe të qepjes së murit në faqen veriore e cila ka pasur një problematikë ndër vite. Berati është një nga qytetet i cili është në listën e UNESCO-s dhe ruhet nga ndërkombëtarët për historinë 2400 vjeçare dhe objektet e kultit të trashëguara ndër breza.